Kanard nuk ke qenë mbi 6 beta, 7 beta ka qenë me maska, me armë. Të gjithë me armë? Të gjithë me armë. Edhe ne kanë rafë, ne kanë masakru për dy arrjeshtë. E ne kanë thyë mjetët. Nuk kanë thyë mjetët? E kanë thyë mjetët. Qëfar për shembull? Gjama. Varinë se ka? Varisk, po. Edhe kërkojnë që mi të mos bëhen punime më aty.